Zot Tirka do t'ju jap një leksion falas. E se që t'i esh i motivuar, duhet ndihesh mirë me veten. E po nuk mund të motivohesh me breke, duhet të vishesh me Armani, që t'i esh turbo. Bravo! E ke qarë, halal, qarë jeti tani, shteta, privata? Unë qas jam, more, unë jam influencer, VIP, video creator, motivues jam. Në vitin 2013, unë kam patur 56 followers. Tani që po flasim të dy kam 105. Ua, o përndi, ti the që je motivues? Ore, një nga më të mirët jam, ore. Ua. Që ta është një drek me mua kushton 2000 euro. Qarë thua? Po, të mbaj me mua betun. Ua. Ore, unë të motivoj, të them, filani bëri kshu që bëri lek, ti pse s'ben? Yes. Qa të mungon ma? Qa të mungon? Motivova bilon e seferit, po them, hapi market në Neviqisht, bëri lek unë gjufkë ma. Ua. Qa do kishte bër bilua, po mos e kisha motivuar unë, me bajga do merej. Kam nevoj shumë për motivim, sidomos tani në vjesht që filloj fikem qikshu, i them vetes Rasim ke nevoj për motivim. Rasim ke Tirkën, do të motivoj Tirka, vetëm që do të provoj na një robu, e duke provuar do të motivoj dhe ty, se jam pro unë, ore, nuk jam file star, hajde me mua. Dhe mos u mërzit po ti ku një trenor. Ore, do vi treni tjetër. Po jo këtu në Shqipëri. Unë e them në përgjithësi se këtu dy trenat lodhur janë. Pa. Edhe gjatë. Kur bëri qazimi Aginit Prokopi, ty të hengët mortja po nuk. Jo, re, do bëj dhe unë Prokopi, si jo. Je në i cik i motivuar tani? Jam turbo fare. Okej, okay, haj, këllëmë tani. Si këllëmë, ore. Po këllëmë, po deshet. Morbo lep të këtyre. Ua, qa leku thua tja? Po në të motivova, mo kam një orë që po të motivoj, do dhe leko. Mua do ma fut shtirë. Ua, ma ngope? Jo, nuk ta ngopa. Ma bre me klerin? Digjo këtu, një gjithë të kesh na mua, mos arro. Jeta është e bukur. A, është e bukur kur merë falas, e? Motivojnë si.